Në këshillin e sigurimit të organizatës së Kombeve të Bashkuara po qarkullon një projekt e shteteve të bashkuara për vendosjen e një armpushimi të përkohshëm në Gaza. Sipas draftit të bërë publik nga media ndërkombëtare, armpushimi i përkohshëm duhet të nisë sa më shpejt jetë mundur dhe kërkohet lirimi të gjitha pengjeve që u morën gjatë sulmit të Hamasit më 7 tetor, si dhe bëhet thirrje për heqjen e të gjitha kufizimeve në dërgimin e ndihmave humanitare. Propozimi amerikan për armpushim në Gaza thekson se të dyja këto veprime do të ndihmonin në krijimin e kushteve për një ndërprerje të qëndrueshme të luftimeve. Si si pas një rezolutet të miratuar nga i sigurimit më 22 djetor. Po ashtu në draft rezolutën e shteteve të bashkuara bëhet thiri që në situatën aktuale të mos vazhdoj ofensiva Izraelite i planifikuar për në qytetin një gorë të gazës, Rafa, ku strehojnë rreth 1.5 milion palestinezë. Si pas rezolutës para prake amerikane është vendosja e mëtejshme e civilve, përfshirë vendet fëshinje, një referencë për Egjiptin do të kishte implikime serioze për pachen dhe sigurinë në rajonale. Këshili sigurimet pritë të votoj këtë të martë edhe projekte rezolutën e mbështetur nga 22 vende arabe të propozuar nga Algeria. Përveqar në pushimit, propozimi Algerian kërkon lirimin e menjë të të gjitha pengjeve dhe përsërit kërkesat e këshillit që Izraeli dhe Hamasi t respektojnë me përpikmëri ligjin nërkomtar, veçanërrisht mbrojtjen e civilëve, si dhe refuzon vendosin e detyruar të civilëve palestinezë. Por ambasadori e Shteteve të Bashkuara në OKB Linda Thomas Greenfield tha se si rezoluta e mbështetur nga vendet arabe nuk do të arrinte ja ato rezultate. Për këtë arsye Shtetet e Bashkuara nuk e mbështesin veprimin për këtë projekt rezolut, Nëse del për votim siç është hartuar, nuk do të miratohet. Para lajmëroj ajo me vendosjen e vetos së Shteteve të Bashkuara. Greenfield tha se po punohet për një marrëveshje për lirimin e pengjeve, që do të sillte të paktën një periudha 6 javore qetësie, nga e cila mund të kalohet në hapat për të ndërtuar një paqe më të qëndrueshme.